se mos harrojmë Europa lindore më shumë e ka kaluar sëmundjen se sa është vaksinuar, ndërkohë që Europa perëndimore është e kundërta, më shumë është vaksinuar se sa është e ka kaluar sëmundjen. Dhe ju më bët një pyetje shumë interesante, që ishte kur do fillojnë do binë rastet. Pa. Neve në Shqipëri nuk bëjmë mjaftueshëm teste për të kuptuar cila është trajektoria vërtet e rasteve kur hypin dhe kur bjen. Pra në këtë moment, po ta imagjinoni, po ta krahasoni me një aeroplan që rrit, që ngrihet në ajër, ai kapaciteti jon testues është via e reve. Pra kur hyn në re ne nuk e shohim më. Ai po vazhdon hipjen, dikur ka filluar dhe zbritjen dhe ne vazhdojmë se shohim, sepse aq është kapaciteti jon zbulues, kaq teste bëjmë. Momentin që bjen poshtë reve, ne do ta kuptojmë për një herë, sepse do ta shohim se hyn brenda kapacitetit ton zbulues, brenda radarit ton. Por në këtë moment që ne nuk bëjmë teste mjaftueshëm, ne mund të marrim vetëm një të dhënë indirekte dhe e dhëna indirekte është fakti që numri spitalor është stabilizuar dhe numri spitalor i stabilizuar reflekton gjithmonë një situatë të para një jave. Pra, nëse ky numër qëndon stabil, do të thotë që rreth një javë më parë ka filluar të stabilizohet situata e infektimeve të reja, që do të thotë neve duhet fillojmë të presim zbritjen në javët që vijnë.